Zoti Ministre, do tonim të dinim eventet të këti loj, si që është Turtle Fest, qëfar kontributi japin, po themi, në turizmi në Shqipëri dhe ekonomisë saj? Kontributi është shumë palësh, edhe është shumë mirë që një grup të rinj shqiptar kanë vite që organizojnë këto festivale dhe gjithmonë më shumë perfeksionojnë edhe mënyrën e organizimit, por sot ata realisht janë profesionistë vërtet edhe organizojnë një festival i cili nuk shitet vetëm për tregun lokal, nuk janë vetëm të rinjt shqiptar që vinë në këtë festival, por pjesa më e madhe vinë shqiptar të Kosovës, Maqedonisë, Maletzi, pra të rinjt të gjithë zonës, dhe po ashtu edhe të rinjt nga Evropa. Është shumë kontributiv festivali për dy aspekte. E para për biznesin lokal, që përfiton nga një numër i konsiderueshëm klientësh në një sezon të caktuar, dhe po ashtu është më e rëndësishëm për imazhin që tila festivale realizohet. A mund themi se vendi ynë tashmë ka arritur në një fazë që mund të konkurrojë edhe vendet e rajonit me aktivitetet të këtij lloji duke sjellë turist, po themi nga gjithë Evropa, nga gjithë botë? Janë organizuar këtë vit në Shqipëri fatmirësisht të paktën 7 festivale rinore, tre prej cilave kanë qenë 100% për klientë të huaj, pra për të ftuar që vinë nga gjithë rajoni, bota, vendet evropiane, më shumë. Edhe realisht kanë qenë sukses. Është viti i parë në fakt që futen festivalet të mëdha të vërteta. Vitin tjetër besoj do të dyfishohet numri i këtyre festivaleve, por duke rritur, si thua, biznesin e tyre, rritet edhe konkurenca, rritet edhe standardi dhe kërkesat që ata kanë nga realiteti. Dhe në këtë vit ne kuptuam që kemi shumë probleme për të zgjidhur ndërmjet institucioneve tona, dakordësisë me pushtetin lokal, dakordësisë me biznesin lokal, cilët do duhet kuptojnë që për të pasur një biznes të përqendruar në 3-4 ditë në disa mijëra njerëz bashku, do duhet të shërbejmë edhe të krijojmë rregulla për mos krijuar konfuzion. Në qoftë se numri do të dyfishohet vitin tjetër, mendoj që edhe përgjegjësia do të jetë më e madhe, edhe do fillojmë që në vjeshtë të këtij viti që me organizatorët e festivalit dhe me pushtetin lokal, ne të kryojmë të gjitha lehtësirat për të realizuar këto festivale, pasi është shumë e rëndësishme që 2-3 vitet e para ato të jenë të menaxhuara në mbështetje nga institucionet shtetërore, se më pastaj kryohet një standard dhe një eksperiencë që futen në rrjedhë dhe në vazhdimësi. Ajo që unë shoh me shumë lehtësi, me kënaqësi, është që festivalet po spostohen nga vendet e destinacionet mirëfillta si Kroacia apo Malezia apo dhe Greqia dhe po shikojnë mundësinë në Shqipëri për shumë arsye, natyrisht për faktin që është një destinacion i ri, për faktin që është një destinacion liberal për tilla festivale, është po ashtu një destinacion në të cilën paraja e harxuar ka vlerë. E them këtë me bindje, nuk do të them që jemi një treg i lirë, po jemi një treg ku ka vlerë paraja e harxuar për turizëm, pasi në vendet e rajonit çmimet janë rritur shumë. Prandaj ne duhet të përfitojmë nga ky moment, por mos ta shkatrojmë destinacionin, por ta menaxhojmë ashtu siç duhet edhe me rregulla loje. Sipas jush, a janë arritur po themi disi pritshmëritë sa i përket numrit të turistëve gjatë kësaj vere, po themi në krahasim me një vit më parë, si është situata? Jemi në shifra të kënaqshme për sa i përket numrit vizitorëve tuaj që hyn në Shqipëri. Qershori është rritur me 24%, ditët e para të korrikut, edhe pse ka pasur një protestë edhe e uli ndjeshëm në javën e dytë të korrikut, por korrikut sot jemi në 18% më shumë se sa po i njëjti muaj i vitit kaluar, edhe mendojmë që po të shkojë edhe gushti me këto rritje të arrijmë objektivin tonë për të shkuar në vitin 2019 edhe me gjithë problematikat e debatit politik që ka pasur këtë vit, të shkojmë në 6.7-6.8 vizitorë të huaj që hynë në Shqipëri, duke qenë një masë e konsiderueshme, por një masë që parin tek masa kritike. Ne duhet ta pranojmë që rritja e numrit të turistëve na rrit edhe përgjegjësitë dhe po përpiqemi që të diskutojmë kudo edhe për ditë bëjmë nga një debat, si kjo që po bëjmë me të rinj që organizuan festivalin Turtle Fest, për të kuptuar që për të shkuar në numra më të lartë dhe për të arritur sfidën tonë të 10 milion turistëve në vitet e para të dekadës së re, pra në fillimet e vitit 2020, ne të kemi rregulla të reja loje dhe komuniteti të kuptojë që këtyre turistëve i duhet të afruar më shumë shërbim, i duhet të afruar më shumë standarde në cilësinë e shërbimit, por edhe në pastërti edhe në siguri, i duhet të afruar po ashtu dhe rregulla të qarta loje dhe shoqëria shqiptare duhet të fillojë të mendojë që për të pasur edhe përfitimin që vjen nga ky turizmi i madh, duhet të krijojë shumë më tepër ndjesi
shërbimi ka shik ka shumë turist. Turtle Fest vion të mbledh disa ndër artistët më të vlerësuar të muzikës elektronike nëpër Europë. Këtë vit është Gus Gus ose Gas Gas. Apo jo? Jam pak 356 të mëngjesit. Kjo është emri i grupit pak, 356 AM, 356 AM. Dhe është viti parë që Turtle i ka futur këtë stingjin e bendeve, edhe kështu që është dhe viti parë që ne marim pjesë Turtle. Organizimi i Turtle-it pa tjetër që vazhdojnë përmirësohet. Mua personalisht përqen më shumë pjesa grafike në krasim me vitet e tjera. Dizajni stage-it është interesant. Pas 8 vitesh Turtle Fest, a është elektronika akoma në mod, si mendon? Elektronika është gjithmonë në mod, duan forma dhe një tjetrën, mund të jetë elektronik pop, elektronik rock, mund të jetë techno, mund të jetë diçka, po është gjithmonë. Në një nga artistët që është sot që e keni idhullizuar, le të themi. Është Gas Gas, është një nga pjesëtarët e grupit, një nga grupeve që ne jemi rritur, kemi dëgjuar shumë shpesh. Sot kemi kënaqësinë të ndajmë stage-in bashkë. Një artist pop që ne do përfasoheshim nëse ju pëlqen. Ndoshta Ledina Çelo, Aurelia Gace, Ronela Jati, ti mendoj që janë duke bërë një punë shumë të mirë, duke ngritur një kulturë të mërësisht shumë të nevojshme për këtë vënd. Of the evening, we like to say it's Biggie from Gas Gas or is it Gus Gus? It's Biggie from Gus Gus, Gas Gas, Gus Gus. How do you say it in Iceland? Gus Gus. Gus Gus. You like the view and the beach and everything? Yeah, it's been amazing. A really good setup. I like this festival a lot. You know, hopefully next time I can bring the whole band with me. I'm gonna drop one song from the album that we're working on. It's going to be released next year, so it's kind of, you know, I'm just checking it out. Exclusive. Yes, very exclusive. Which is the pop star that we really don't expect for you to listen to in your car or, I don't know, in the morning while you brush your teeth? I guess it's Whitney Houston. I'm so happy to meet you. Thank you. Thank you for interview. Okay. Take care. I really like it. Oh, nice. How did you find out about the festival? Actually, it was not my plan at all to come. And then I met a lot of hustle people and they were like, oh, it's a festival here. And I said, okay, let's go. So it was very spontaneous, to be honest. Yeah. Is it what you expected? I knew it's gonna be electronic, but electronic for me is so diverse, you know? So it's different than I thought, but it's not bad. I really like it. You like electronic music? I do, actually. I love it. Yeah. I just came from a festival 2 weeks ago, so I'm like, so down, yes. How are you finding Albania? Do you like it? Me? Albania? Yeah, I like it, yeah. I really like I find Albania's very warm-hearted. Oh, thank you. You're welcome. You're very kind as well. Thank you very much. Have a good time. You too. Nice to meet you. Bye. Doni
jeni duke kërcyer se të pashun, që jeni në rregull fare, mos e jam në rregull. Jeni në rregull fare. Do të thoj. Biles nuk dukesh ai sikur ke pi tani, se çfarë më duket ja, ja. Se ti më shumë. Ja, direkt e ndjej muzikën. Okej, okay, të pëlqen kjo lloj muzike. Aha. It's okay. Është muzika jote preferuar apo? Kur je dru? Viti sa të shë vjen në Turtle? I treti? I treti? Pa. Vjen regullisht do me të? Po. Qartë, do vetëm për këtë fundjavë apo do qëndrosh mi? Vetëm për këtë fundjavë, vetëm për Turtle. Vetëm për Turtle, në që ke fanë It's okay. Okej, okay. Ke ardhur të treja netët apo vetëm sot? Di, sot, edhe nesër. Edhe nesër, okej. Po të letë bësh qef, pra, shumë falim derit. Falim derit edhe jo. A t'ju bëj një dy pytje? Ja, po da i pare. Bravo. Jesunat. Si po kalo? Shumë mirë, da. Shumë mirë. Shumë mirë. Për që muzika elektronike? Shumë fare. I sa të vitës që vjenë tërto? Vesh viti 3 dresh, që unikë. Vesh viti 3 dresh. Sa i rëndësishëm është të kesh pi për këtë festival? Urdo? Sa i rëndësishëm është të kesh pi për këtë festival? Duhet jetë pak sepse muzika është e tjilë. Janë të lidhura bash. Që ta ndihesh më shumë duhet të kesh pi më shumë. Keni ardhur vetëm për fundjavën apo do rini me gjatë? Keni ardhur vetëm për fundjavën. Vetëm për fundjavën, një ditë e këtu. Po, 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 gjithë bashkë. Okej, bësh çe po jeni. Gjithashtu. Sa njerëz mund të ketë pak a shumë në këtë event? Turtle Fest për çdo vit ka një pjesëmarrje e cila luhatet mes 3500 deri 4000 pjesëmarrëse për 3 ditët e festivalit. Kjo ka qenë pak a shumë norma standarde e këtij festivali. Kishte njerëz që kishin 3 vite që vinin rregullisht. Siç e dini, ne organizojmë edhe shumë aktivitete të tjera në Tiranë edhe nëpër qytetet ndryshme të Shqipërisë edhe në rajon. Për ne është shumë e rëndësishme që të krijojmë një komunitet i cili dashuron muzikën, një komunitet i cili ka respekt për njëri tjetrin dhe kalojmë shumë mirë. Jemi unifikuar nga muzika apo jo? Çfarë mund të ketë në të ardhmen lidhje me Turtle Festin? Çfarë inovacioni mund të ketë? Turtle Fest synon që vazhdimisht të rrisë cilësinë e programit muzikor, të rrisë dukshëm dhe cilësinë dhe një pjesëmarrje më të madhe, gjithashtu dhe ndërkombëtare, jo vetëm lokale. Po si thash, pjesëmarrja lokale është shumë e rëndësishme për ne, sepse ky është ai komuniteti i cili na bën që të ndihemi në shtëpi, ashtu siç është edhe slogani i këtij viti Feels Like Home. Si Feels Like Home? Feels Like Home. Okay, nice. Nga vinë njerëzit që janë këtu? Vinë jo vetëm nga Shqipëria apo jo? Tashmë prej 3 vitesh që ne kemi futur shitjen e biletave online, mund ta shohim para prekisht se nga na vinë pjesëmarrësit, pra çfarë nacionaliteti kanë. Dhe këtë vit kemi pjesëmarrës nga New Yorku, kemi pjesëmarrës nga gjithë Amerika, nga Turqia, nga Franca, nga Gjermania, nga Italia. Kemi edhe një bashkëpunim me ambasadën italiane dhe me Institutin Italian të Kulturës, kështu që jemi shumë të lumtur që po e zgjerojmë komunitetin ton, po zgjerojmë bashkëpunimet, jo vetëm me institucione shtetërore, po edhe me institucione të huaja, me kompani të mëdha, të cilat pa diskutim janë pjesë shumë e rëndësishme e organizimit Turtle Fest dhe krijimit të gjithçkaje që ndodh për 3 ditë në Dërmadhës. Unë shpresoj që ju zgjeroheni pafund, për mua është viti i disat që jam këtu dhe gjithmonë mbetem po njësoj i kënaqur, kështu që do shihemi prapë bashkë besoj te ky event edhe të tjerë si kjo, okay? Kënaqësi e sa më shumë suksese. Faleminderit shumë, Kris.